Jam rreshteren Tela Troqe me detyrzues komandante togës mirëmbajtjes dhe drejtuese oficinës në batalionin mbështetjes me shërbime në forcën toksore. Jam pjesë e forcave të armatosura prej gati 20 vitesh. Dëshira për të mbajtur këtë uniform daton më herët që nga fëmijëria, pasi babai im ka qenë ushtarak. Detyra ime funksionale konsiston në evidentimin e problematikave të teknikës transportit. Është një punë që unë e kryej me pasion, pavarësisht se mund të paragjykohet si një punë që nuk mund të bëhet nga gratë dhe vajzat. Unë nuk isha bërë ndonjëherë kurse teknike, përveç një urive që kisha që nga koha e lejes drejtimit. Kur kanë ardhur disa herë ekipet amerikane në forcën toksore, kam qenë pjesë e trajnimeve për teknikën e re. Çdo ditë që kalonte, e pëlqia gjithmonë e më shumë këtë gjë që bëj sot. Kur pasionin që kam për makinat ndërthuret me detyrën funksionale, kjo është një gjë fantastike, ta bën dhe punën më të lehtë.